Propozim ligji për lojrat e fatit, i cili u propozua nga deputetët e BD-s, do të diskutohet nesër në Komisionin Kuvendor për Financim dhe Buxhet. Ky propozim erdhi si rezultat i kërkesave televizjes anti-bigjos. Ky e fundit edhe njëherë nga deputetet kërkoi që ta përkrahin kërkesën e tyre që objektet e lojrave të fatit të dislokohen 3 kilometra larg vendbanimeve. Ju drejtohemi publikisht të nderuar lider të subjekteve politike, kryetar të parlamentit, presidentit të shtetit, kryeministrit, Komisionit për Financim dhe Buxhet dhe 120 deputetëve që do të votojnë dhe para se gjithash duhet të mendojnë për fëmijët e tyre, pasi ata nuk janë imun nga ky virusi i quajtur kuma. Të nderuar vendimmarrës, ju na sollët në këtë gjendje, andaj detyrohemi të përmirësoni gabimet tuaja. Mos bini prej epsheve financiare, pasi situata në të cilën gjendemi është një fotografi shqetësuese për shtetin dhe tendenca jon është për hirje në Unionin Evropian. Por a do të ketë fuqi Bashkimi Demokratik për Integrim që ta kaloj këtë ligj? Përmes një postimi në Facebook, Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi u shpreh se kazino dhe bigjozi duhet të jenë larg vendbanimeve. Kur ekziston kushti i distancës për të hapur një barnatore e cila shërben për nevojat e qytetarëve, atëherë është e pakuptimt pse mos të ekzistojë kushti i dislokimit të kazinove dhe objekteve të lojrave të fatit, e të cilat nuk janë në dobi të qytetarëve. Kazinot dhe bigjozi larg vendbanimeve. Dim Qarsovski vëmëro dhe pëmënes tha se partia e tij po bën analiza dhe nesër gjatë ditës do të publikohet qëndrimi i tyre. Edhe disa nga partitë tjera më herët janë shprehur pro dislokimit të lojrave të fatit. Nga Lëvizja Antibigjoz bëjnë apel tek deputetët, nëse nuk merren parasysh kërkesat e tyre, atëherë në zgjedhjet e 12 prillit do të dalin kundër asaj partie e cila nuk ka përkrah këtë ligj.